Gjykata penale e Tiranës caktoi të dielën masën e sigurisë arrest me burg për 30 vjeçaren, e cila pak ditë më parë lindi në garazhin e një pallati në zonën Nysberishtit Foshnjën dhe e braktisi atë. Kjo mas sigurie ju dha ndonë se prokuroria kërkoi mas shtrënguese arrest me burg, por mbrojtja kërkoi akte ekspertim psikologjik dhe psikiatrik. Përmes këtij ekspertimi, organet e drejtësisë do të faktojnë nëse Erea vuan apo jo nga probleme të shëndetit mendor. Vetë Erea tha para gjykatës se ishte ndjerë në presion, pasi familjarët e saj nuk kishin ditur gjë për shtatzanin dhe se i dashuri i saj e kishte braktisur, duke mos u interesuar për të.